Pensionisti 78 vjeçar Kolmhilli, një prej banorëve të zonës së Porto Romanës në Durrës, ndodhet në gjendje të rëndë ekonomike, pasi dhe pensionin ja kanë shkurtuar. Pensioni i pleqërisë nga 120.000 lekë të vjetra ja kanë ulur në 40.000 lekë me pretekstin e viteve të moshës. Pensioni që merr tashmë nuk i del as për ilaçe, të cilët i ka të domosdoshme. Ai vuan nga sëmundje të shumta. Gjendja e tij shëndetësore ka rënduar edhe më tepër, mjedisi ku jeton vitet e pleqërisë, pranë fushës së plerëve në Porto Romano, jo më larg se 300 metra nga kjo fushë grumbullimi. Ka një hek pensioni. 20.000 me japin. 110 ka 6 muaj si me kanë mamë. Mosim gjallë një lashe 20.000 lekë. 37 vjetë kom si kom bo punë shtetit. Po, 18 vjetë kom si jem me pension. Kom punua fortar, të në kohën, në kooperativu në shtetë. Edhe gushin jërë, ku e si ne kom marua në korsh, në po gëtës jem kohën pos kofendit. Kolmhilli nuk ka mundësi të ndjekë asansa gjyqësore për të rivendosur në vend pensionin e plot, pasi nuk ka fuqi ekonomike të përballoj kostot e njohura të gjykatave. Me hap gjyqë që më koni zati, që më ngojnë këta, më kanë thonë hap gjyqë. Si pas ti, për 4 vjetë që i ka nurë pensionin, a i sërish kanë bjetuar, por paradoksi sa historiet e trisht, është si mund të paguhet me 20.000 lekë të vjetra, një person që ka punuar furgji, mbi 37 vite para daljes në pension. Në fakt, këtë vlerë merr si ndihmë financiare edhe një person që s'ka punuar kurrë. Shoqëria civile duhet mbase të jetë më aktive dhe të ndihmojë juridikisht personat e tillë të mbeten në udhkryqjen e jetës nga mungesat financiare dhe ato të njohurive ligjore.